Pyetja e dur do ishte apo abuzohet me faktin e fillimit të luftës për mendimin tim po. Sepse nuk është akoma gati status quo-ja botërore që të futet në luftime. Pra nuk është gati akoma për të prishur në themel status quo-ja. Po bën luftra diplomatike, po bën si thua presione, qoftë edhe me blerje armatimesh, qoftë edhe me dhurim armatimesh, qoftë edhe duke alokuar trupa. Serbia në optikën time nuk është se ka shancin ndonjëherë që të hapi një lloj lufte frontale me Kosovën. Për një me një arsye të cilat ne kemi diskutuar, do mos kalojmë në ripërsëritje, që jo po është rrethuar nga vendet e NATO-s, nuk i ka interesin që të jetë në luftë me NATO-n e tjerë e tjerë. Por që në rast skenari të një fillimit një lufte frontale midis NATO-s edhe Rusisë, që për mendimin tim nuk ka gjasa të ndodhit pak në vitin që jetojmë neve, po drejt asaj po shkohet, sepse negociatat janë shumë të stopuara, por mos thonë që fare negociata. Absolutisht mund tentoj me operacione speciale si që quen Vučić si që në rastin e Banjskës. Pra do jetë për hapur më shumë terror si sa për të pushtuar. Sepse për këtë jam i bindur, në qofse ka një gjë që jam i bindur, është që Kosova kur nuk ka përqen e pjesë e Serbis. Egon, si e shikon këtë situatën e para luftës që përshkruhet